Londra hodhi poshtë pretendimet e presidentit të Këshillit të Bashkimit Evropian Charles Michel për ndalimet e eksportit të vaksinave. Qeveria britanike nuk ka bllokuar kurrë eksportimin e një vaksine të vetme. Çdo referencë ndaj një ndalimi të eksporteve nga Mbretëria e Bashkuar ose ndonjë kufizim i vaksinave janë plotësisht rreme. Michel në një postim në rrjetet sociale tha se kishte mënyra të ndryshme për të vendosur ndalime ose kufizime për vaksinat. Do të isha shumë i lumtur nëse reagimi i Mbretërisë së Bashkuar çon më shumë transparencë dhe rritje të eksporteve në drejtim të Bashkimit Evropian dhe vendeve të treta. Michel shtoi se ishte i tronditur nga akuzat e nacionalizmit të vaksinave kundër Bashkimit Evropian pas vendosjes së mekanizmit për të kontrolluar eksportet e vaksinave të prodhuara në territorin e saj. Për të mbështetur më shumë mendimin e tij, ai përdori si shembull Izraelin dhe faktin që shumica e vaksinave të dërguara atje ishin prodhuar në Belgjikë. Mbretëria e Bashkuar udhëheq pjesën tjetër të Europës në administrimin e dozave të parë të vaksinimit, ndërsa Bashkimi Evropian është përballur me kritika për përhapjen e ngadalë të fushatave të vaksinimit. Kjo është një përplasje e dytë brenda këtij viti midis Mbretërisë së Bashkuar dhe BE-s, pas deklaratave se kompania AstraZeneca nuk do të dorëzonte dozat e vaksinave për cilat ishte rënë dakord, BE vendosi kontrollet në kufim Irlandën e Veriut në kundërshtim me marrëveshjen post-Brexit dhe duke zemëruar Londrën. Plani i Bashkimit Evropian u braktis shpejt, por nxiti një grindje më të gjerë mbi marrëveshje të rëna dakord për Irlandën e Veriut, e cila ka përjetuar probleme furnizimi nga Britania e Madhe për shkak të burokracisë së re.